Reabilitimi i varrezave të shahrës ka përfunduar, numërtimi mjediset e brendshme të varrezave, por dhe rrugët kryesore që i vinë në ndihmë banorëve të zonës. Vjen mirë që ende pa mbyllur viti ynë i tretë, kemi përfunduar dy projekte shumë dinjitoze për qytetin tonë. Në varrezat e shahrës janë eshtrat e 170.000 qytetarëve. Ndonjëherë në politik apo dhe në gjithë skenën publike, ne japim rëndësi atyre që bëjnë më shumë zhurmë, atyre që bërtasin më shumë, atyre që çirren më shumë. Edhe harrojmë fakt që detyra e qytetit tonë është kujdeset jo vetëm për gjallët dhe vetëm për ata që janë zëshëm, por edhe për ata që kanë dhënë shumë kontribut, po meritojnë po të njëjtin shërbim dhe respekt. Paralel me projektin e reabilitimit janë larguar dhe ndërtimet paleje, pengesë për kortezhet dhe lëvizjen e qytetarëve. Kemi sistemuar parkingjet, kemi sistemuar varrezat murale. Mënyra se si do të funksionojnë varrezat e sharrës janë në formën e një unazë. Ne futemi nga rruga kryesore në sharr dhe pastaj dalim rrugën Lek Zaharia, që gjithashtu është rehabilituar, po edhe për banorët që janë në gjithë këtë zonë, tashmë ka më shumë civilizim. Vjen mirë që më në fund i kemi kthyer dinjitetin qytetit, duke filluar nga çeku i bebes që mungonte prej vitesh dhe deri tek dinjitetin varreza që gjithashtu mungonte prej vitesh. Më vjen mirë që u bë tashmë viti i tretë, ne nuk kemi asnjë ndërtim paleje në varreza. Pas rehabilitimit të dy varrezave të qytetit, kryebashkiaku shpreh se bashkia do të ndërhyjë në varrezat e fshatrave. Thelia ju bëri thirrje familjarëve që kanë të afërmit në varrezat e Tiranës ta përjetësojnë kujtimin e tyre duke mbjellë një pemë.